Spigliata Sciani, Raperati, dhe Emi Bodini, Rahil Bastani. Është rikthyer pas disa vitesh në Pogradec evenimenti i bukurisë VIP Model 2021, nën kujdesin e producentes Gjilda Toska dhe qendrës kulturore të qytetit. 24 djem dhe vajza bukuroshe dhurua një spektakël bukurie për të gjithë të pranishmit që mbushën sallën. Përveç sfilatave të bukurisë, publiku i emocionuar pati mundësi të shijonte dhe momente të tjera artistike si këngët dhe vallet. Gjithashtu në fund nuk munguan as çmimet për më të vlerësuarit nga juria. Çmimi për modelet më të mirë VIP e fituan vajza nga Berati, Ilda Shano dhe Eni Budini nga Elbasani. Edhe pjestaret e jurisë shprehen se kurorëzimi me çmime nuk është një punë fare e lehtë dhe ata janë përpjekur të jenë sa më profesional. Për jurin ka qenë shumë e vështirë që të zgjidhte njërin apo njërën, sepse se kush ka talentin e vetë, se kush ka të veçantinë e tij dhe kështu që fitoi më miri. Edhe për producentën Gjilda Toska ka qenë finalizimi një punë të bukur që ata kanë përgatitur prej kohësh. Ishte ky kompeticioni VIP Model, është kompeticioni i radhës organizuar nga agjensia Events Modeling Production, është agjensi e cila është dedikuar vetëm produksioneve të modelingut, dhe kemi zgjedhur kësaj radhe për ta zhvilluar në qytetin e bukur të Pogradecit, dhe pikërisht ka qenë Odeoni i cili na ka frymëzuar për të qenë sonte në këtë spektakël. Gjithashtu edhe përfituesit e çmimeve të para, emocionet e bukura janë të papërshkrueshme. Jam shumë e lumtur, edhe prishja, edhe se prisja, domethënë ne jam edhe emocionuar në këto momente dhe nuk e di se si mund të flas. Thjesht jam shumë mirënjohës se personave shnajrë dhe nuk blik. Jam knaq shumë dhe falenderoj gjithë qytetit Pogradecit, sepse ishte një mikpritje që nuk e prisja. Do të them, po filloi të mbushej salla pak nga pak, tash okay, thash mbush gjysma, por kur mbush e plot edhe nuk e prisja. Shumë faleminderit. Qyteti liqenor i kishte munguar prej vitesh një shfaqje kaq emocionuese, sikundër ishte VIP Model 2021.